trojet shqiptare, historia gjithnjë ka qenë e ashpër. Brez pas brezi e shekull pas shekulli, këtu kanë rrjedhur lumenj gjaku. Vit më të mirë vun zemrat e tyre në altarin e lirisë. Kish nga ata që dorat rathare i vrau në dhe të huaj dhe ranë me një mal të zjartë për atë dheun. Largë vatanit nuk të tretas dheun. Në në Shqipëri një nga një i mbleth vit e saj. Selanik, me vendim të qeverisë shqiptare, eshtrat e Asam Prishtinës sile në atë dhe. Këtu, në tokën mamë, pret popullit, pret Shqipëria udhëheqësin e kryengritjeve për pavarësi. Asam Prishtinën e pret toka e lashtë për të mbajt në gjirin e saj. Në vend të një koltuku me turp në Stamoll, preferova kryengritjen me nderë në malet e Kosovës. Unë kam një rrugë të caktuar para meje. Atë kam shkel dhe do ta shkel deri në vdekje. Fundi i shekullit 19, soli në tokat shqiptare rebeshet reja luftrash. Etja për liri e rezikuj të optimit të trupit të dheut, ngriti në këmë masat populore në nëdheqen e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Vuqiterni i Kosovës. Këtu ulin dhe kaloi një fëmiri plot krisma Asam Prishtina, që në moshtë vogël a i bëhet dëshmitar betejasht për gjakshme. Në rini, a i do të nënshkruante me emrin e vendlindjes, por më pas nënshkruan Asam Prishtina, si çdo të njihet në histori. Selaniku, qyteti ku a i vazhdoj gjimnazin, do të lidhet me dy skaje të jetës e ti. Vazhdon studimet në Universitetin e Stambolit në Fakultetin e Drejtësis. Këtu punonin pradheun vëlezrit frashri e burat të tjerë të shquar të kombit. Asam Prishtina lidhet me shoqërit patriotike e fillon veprimtarinë në shërbim të çështjes shqiptare. Me të këthyër në dhe, i kushtohet tërsisht hapjes së shkollave shqipe, si në Gjilan, Morav, Pozeran e Kudon, Kosovë. Në gazetat shqipe të kohës shkruhej, kudo që vajti e me këdo që foli ky burri ditur dhe i zgjuar, bërë një përshtypje fort të madhe, zemra e ti që nga përvluar për kombin e vetë. Drejtori i shkollës normale të Elbasanit,
Luigi Gurakuqi thoshte: Ju djelmë të Kosovës, e keni për detyrë të shpërbleni me sjelljen tuaj të mirë të ndershmit Hasan Prishtina. Ky burr i vlerë, po përpiqet e nuk kursen as pak vedin për të mbrojt komsin ton kundra armiqve. Me premtimet për lirije të drejta kushtetuese, revolucionit John Turk gjeti për krahjen e rrethëve patriotike shqiptare. Por demagogjia i lëshoi vendin dhunës. Ekspeditat ushtarake të Xhavit Pashës e të Shefqet Turgut Pashës përdorën terrorin më të egër ndaj popullsisë shqiptare. Forcat kryengritse u bën qendres heroike ushtrive osmane. Kryengritja shoqërohej me luftën në parlament, ku deputeti i Kosovës Hasan Prishtina deklaronte: Në qoftë se qeveria nuk ndron politike administrim, në Shqipëri ka menoll një varg në lishtë për gjakta. Atëherë vendi do të hidhet në kryengritje. E ndër të parët që do të marrë në dorë flamurin e revolucionit, nofta i pari ndër të parët do të jem unë. Kjo është lagja taksime e Stambollit, ku mlodhën deputetët shqiptarë. Hasan Prishtina shkruante: Mledhja u majtë në kryesinë e Ismail Qemalit. Të gjithë u bashkuam në një pikë. Për Shqipërinë nuk ka mjet tjetër veç me fituar me një kryengritje të përgjithshme. Mbas vendimit të marrë, Hasan Prishtina u gjend në Kosovë në ballë të kryengritjes. Kryengritësit e malësisë madhe, të udhëhequr nga Det Gjoluli, paraqitën kërkesat shqiptare në memorandumin e Gërçës të quajtur Libri i Kuq. Në këtë shtëpi të Junikut, u mlodh kuvendi i kryengritësve të Kosovës, të udhëhequr nga Hasan Prishtina, i cili hartoi kërkesat dhe programin e kryengritjes. Sot Shqipëria e Veriut dhe Jugut i kanë kapur armët që me anë të kryengritjes të fitojnë të drejtat tona. Janë afruar minutat kur do të vendoset fati i Shqipërisë. Veterani 95 vjeçar Avni Zajmi kujton: Në pragën e kryengritjes madhe e Kosovës, ai erdhi më së dhëri. Më në shaktoj së sekretar me dalë armë. Po për i më së dhëri. Në Vuqitërn, vazhdo në Vizajmi, u mlodh populli në sheshin e qytetit, në një meting ku Hasan Prishtina mbajti një fjalë të zjarë. Populli e zgjodhi atë udhëheqësin kryesor të kryengritjes. Pastaj, u shpërnda në armët e nisi kryengritja. Shpartalimi i trupeve ushtarake osmane në qafë të Prushit nga forcat e udhëhequra nga Bajram Curri i dha krah dhe zemër kryengritësve. Tër Kosova ishte përfshirë në zjarrin e luftës. Kryengritësit arritën deri në 80,000 vetë. Shtetet shoviniste balkanike, të hetura për tokat shqiptare, nisën pushtimin e territoreve të tjera. Shqipërisë i kërcënohej një rrezik i madh.
ëndra shekullore për pavarësi gjeti mishërim në vlorën historike. Më 28 nëntor 1912, plaku Ismail Qemali ngriti flamurin kombëtar duke shpallur pavarësinë e Shqipërisë. Asam Prishtina i ka për tradhtisht mbyllet në kështjelën burg të Beogradit. Shovinistët serb donin të ambanin sa më largë Kosovës, sa më largë Vlorës. Konferenca ambasadorve në Londër në 23 mars 1913 mori vendimin e trupshëm për coptimin e Shqipërisë. Një tragedi po luhej në kurriz të popullit. E hidhur dhe e përqakur vinte për Kosovën pranvera e vitit 1913. Pas 5 muaj burgimi nën protestat e patriotëve, Asam Prishtina lirohet e kthehet në Vlorë. Ismail Qemali i ngarkon detyrën e ministrit në qeverinë e kryesuar prej tij. Pas luftës së parë botërore, Asam Prishtina vazhdonte të ishte një nga veprimtarët më të shquar. Ai dërgon një sër protestash në forumet ndërkombëtare dhe në konferencën e paqes në Paris. Kombi shqiptar ka bërë aq sakrifica për realizimin e idealit vet kombëtar, shkruante Asam Prishtina. Duke u raditur në krahun demokratik të parlamentit shqiptar, deputeti Hasan Prishtina luftoi hapur e pa kompromis kundër reaksionit të brendshëm e të jashtëm. Në 8 ditor 1921, ngarkohet me detyrën e kryeministrit dhe formon kabinetin e ri me patriotët e shquar Luigi Gorakuqin, Pannolin, Hoxh Kadrin, e Zia Dibrën. Kjo qeveri, me gjithë se ndër më demokratiket e kohës, e pati jetën të shkurtër. Forcat reaksionare bëjnë presionet vazhdushme ndaj këshillit të lartë dhe më 11 dhjetor, kryeministri Asam Prishtina jep tërheqje. Kur Ahmet Zogu rrethonte me ushtri parlamentin, Luigi Gurakuqi shtroi pyetjen. Ta ushtar, a janë me mbrojt lirin e fjales së deputetve, apo me nalidh gojin? Asam Prishtina ngriti zërin e protestës. Shqiptarit nuk mundet me nalidh gojen, jo dyfeku, por as topi. Asam Prishtina rrethohet nga forcat zogiste në një shtëpi tiranase. Bashkëshortja e bashkëluftarja e ti, Iqbale Prishtina, u thot rrethuesve. Largohuni këndej, kjo shtëpi nuk ka njerëz që dorëzohen. E bie Hasan Prishtinës Sadakati kujton. Vesniku babës duli në borë, edhe u këthy, i tha babës, na jemi rëthu sonte, dhe një perë dhe trasha, edhe i tha baba nona, që ikni ju, dhe ne do të ljuftojmë se ne do të vritemi. Nona ishte për patlake, ishte patlake në trimnesha, e tha nuk ikim neve, do të trime ju, do të ljuftojmë bashkë, natën vonë. Baba e qau rëthimin e mu besnik të veta, ikun kapëgjik, në kapëgjik, ikun mal. E që atë herë se kom pa mu. Forcat reakcionare e ndjekin dhe persekutojnë Asam Prishtina. Qeveria lëshon urdër pas urdëri. Bajram Curin, Asam Prishtinën e shok të tyre, me doj mos të zihen ose të vritën. Ata i ruante dhe i mbronte populli. Rrethohet në Shqipshan nga forcat qeveritare dhe pas një lufte të ashpër çan rrethim.
Këtë shpel, edhe sot e kësaj dite populli e quan shpela e Hasan Prishtinës. Kalonin dimrat ashpër me dëborë dhe furtun. Atje në përkullat e malësorve ku gjenin strej luftëtarët, Hasan Prishtina organizonte qëndresën edhe përgatiste forcat për kryengritjen e ardhshme. Në qershor 1924, triumfoi revolucioni demokratiko-borgjes. Hasan Prishtina e Bajram Curi në këtë kohë vendosi në Shkodër dhe zhvilloi një veprimtari të dendur në Komitetin për mbrojtjen e Kosovës. Në Kosovë, asnjëherë nuk rreshti lufta për të drejta kombëtare. Shtypja shnjërzore, vrasjet masive, torturat, shpërnguljet me forcë, nuk e mposhtën popullin trim të Kosovës. Qetat luftëtare të Azem e Shote Galicës e trimave të tjerë mbanin të ndezur zjarrin e luftës për liri. Shtator 1924. Hasan Prishtina e Bajram Curit ngarkuar nga Komiteti i Mbrojtjes Kosovës, shkojnë në Gjenevë dhe protestojnë për barbarizmat që qarqet shoviniste serbe ushtronin ndaj popullsisë shqiptare në Kosovë. Revolucioni i qershorit dështoi. Në barit Italisë vritet patrioti i shquar Luigi Gurakuqi. Në varrimin e tij Hasan Prishtina thotë: O, Gurakuq, ndoshta le prej në shtot vritën, por të siguroj se idealin ton asë një forcë nuk do të mundet në ashurë. Lëm të mirë, o mikima, o nera e kombi. Fillon jetën e vështirë të mërgimi, por asë njëherë nuk e reshti luftën, asë njëherë nuk gjeti qetësi. Në dhjetra letra, telegrame, intervista në gazetat Evropës, shprehet karakteri një luftëtari që nuk merë parasysh asë një rezik, veç për realizimin e qëllimeve kombëtare. Gjendja e mjeruar e shqiptarve që jetojnë në Jugoslavi, më shtërngon të i drejtojmë sërisht lidhjes së kombëve. Populli shqiptar jeton të në varfrije dhe mjerim. S'kishte para për shkolla, për spitale, por në arkat e regjimit satrap gjendeshin gjithnjë para për të paguar vrasësit profesionist. Gjyqi politik e dënon sërisht me vdekje. Agentët zogiste ndiqnin hap pas hapi dhe organizojnë disa atentate. Gazeta Ora e Shqipnis në Vjenë shkruante: nuk mjafton gjaku e Avni Rustemit, Elezi Supit, Zjat Dibrës, Luigi Gurakuqit, i Bajram Curit, të herë Akmet Zogu donë të shkelin bi trupin e Hasan Prishtinës. Heu vaj, heu tur. Hasan Prishtina bëri deklaratën e ti teri në vdekje. Mua, në idenë time patriotike, nuk kanë mujt as nuk do të mujt me mështru ari të në botës, por as mija të të në armijgjë. Ka me mështru e vetëm vdekje. Nga korespondenca që mbanin në konsujt e mbretris, në redvesen vijqe je përgjohi hap pas hapi. Duke qenë një demokrat revolucionar, si të vetme në mënyrë për shlirimin e popullit, a i shihte përmbysje në regjimit obskurantist të satrapit Ahmet Zogu. Pas 6 dënimesh me vdekje,
e katra tentatesh, më 14 gusht 1933, në orën 5 pas dreke, në një rrugë të Selanikut, dora mizore qëllon e lepa prym burin e shquare të pamposhtur Hasan Prishtin. Nëna Shqipëri, për të cilën shkriu tërë jetën e tij, e solli që të pushoj përjetësisht në tokën e atdheu, pran heronjë. Jeta dhe vepra e Hasan Prishtinës është e pavdekshme. Ronë në zemrën e popullit. Ajo përbën një monument për kombin. Duke vlerësuar figurën e këtij revolucionari demokrat, shoku Enver Hoxha ka thënë: Hasan Prishtina ka qenë një nga patriotët më të shquar që kanë zier trulli shqiptar.